Këshilli i Ministrave miratoi një udhëzim të ri që rregullon regjistrimin e punimeve në fazën e karabinas dhe krijon regjistrimin e posaçëm të karabinas, duke sjellë më shumë siguri juridike dhe lehtësi konkrete për qytetarët që blejnë pasuri të paluajtshme. Udhëzimi i miratuar në mbështetje të ligjit për kadastrën shton një kretëri për aktin ekzistues për regjistrimin e lejes së ndërtimit dhe përcakton procedura të detajuara për regjistrimin e përkohshëm të karabinas nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës pas konfirmimit të përfundimit të kësaj faze ndërtimore. Ky regjistrim do të administrohet në formë digjitale dhe do të shërbejë për efekt të kreditimit të zhvilluesve, si dhe për regjistrimin e kontratave të sipërmarrjes, porosisë dhe premtimshitjes. Për qytetarët, ky akt sjell përfitime të drejtpërdrejta pasi u jep mundësi blerësve për apartamente ose njësi të shërbimit që kontratat e lidhura me fazën e karabinas të regjistrohen zyrtarisht në kadastër. Kjo rrit ndjeshëm sigurinë juridike, ul rrezikun e mashtrimeve dhe shmang rastet e shitjes së njëjtë të pasurisë tek më shumë se një person. Regjistrimi i karabinas krijon gjithashtu një gjurmë ligjore për njësitë ndërtimore që në këtë fazë, duke mbrojtur interesat e blerësve dhe duke reduktuar konflikte pronësore, lidhja të dhënave të trullit, lejes së ndërtimit dhe kontratave notariale në një regjistër të vetëm rrit transparencën dhe besueshmërinë e transaksioneve. Një tjetër lehtësi për qytetarët dhe zhvilluesit lidhet me aksesin në kredi, pasi dokumentet e përkohshme të regjistruara në regjistrin e karabinas mund të përdoren nga bankat për financim, papritur përfundimin total të ndërtimit. Procedura parashikohen të jenë të koordinuara dhe digitalizuara, duke ulur burokracitë, kohën dhe kostot për subjektet e interesuara. Udhëzimi parashikon gjithashtu mbrojtje të qytetarëve dhe në rastet kur zhvilluesi nuk shlyen detyrimet financiare, pasi kontratat e regjistruara në regjistrin e karabinas mbeten të vlefshme dhe bankat mund të disponojnë vetëm njësitë e lira. Për zbatimin e këtij udhëzimi, ngarkohet Agjencia Shtetërore e Kadastrës dhe autoriteteve përgjegjëse për zhvillimin e territorit, ndërsa akti hyn në fuqi pas botimit në fletoren zyrtare.